jam Endrit Veiqi nga Berni Zvicra. Luajn e tim FF, është partnere me BSC Young Boys në Bernit, që luajn edhe në Champions League. E, me ardhë këtu është knaqësi, është edhe ëndër, besoj që çdo një shqiptari që luajn futboll me mujt me vesh fanellat kuqezi. Dhe shpresoj që të zhvillohem me lutë edhe ndonjë ditë për ekipin e parë Shqipërisë. Ishte mrekullueshme, desha shkoi mirë, dhash dy golla. Mujta me tonë edhe një, po fatkeqësisht sonë dhash, po prapë ishte knaqësi edhe ishte një ndjenjë shumë e bukur me edhe mi dhanë dy golla me fanellën kuqezi. Ekipi kombëtar besoj që është shumë i fortë, e kemi padhe këto me vendin e parë që mund u kualifikum për Europianin. Lojtari jemi preferum besoj që është Broja, është i madh, se edhe unë jam i madh edhe ka shpejtësinë edhe besoj që ka kualitetet që më dhaja. E kam emrin Arjan Ramadani, luaj në Austri, në dytën ligë në Amshtetën. Edhe e falenderoj shumë FSF që më ka dhënë mundësi me luaj këtu edhe me kallëzu vetë vetëm. Jam krenar me Shqipërinë shumë edhe inshallah do të vijë atë pet. Lojtari im e favorit është i Shqipërisë, Kledi Bare. Andra ime, nëherë me luajt unë në Shqipëni me luajt edhe me dhënë sukses në Shqipërisë edhe inshallah me arritë të shkanë futbol. Unë jam Mario Gega, jam 17 vjeç, luaj në Belgjik në Cercle Brugge, jam sulmues edhe kam ardhur tani në Shqipëri për të bëjmë grumbullimin. Jam shumë i lumtur që pata këtë mundësinë të luaj me fanellën kuqezi. Shpresoj që të vinë edhe ndeshje të tjera. Emocionet para isha pak, nuk isha shumë nervoz, po e kisha pak, po kisha besim në veten time që do luaj një ndeshje shumë të mirë. Edhe pastaj në fund kur fillova ndeshja besoj që kam një ndeshje të fortë dhe kam dërgu që ka kapacitet e kam. Ke Shqipëria është Armando Broja, është i vëllë im, jam po shikoj çdo herë dhe po analizoj lojen që bën ai. Po dëshira ime është që të luaj me Shqipërinë me skuadrën e parë.